Po do të paksohem se nëse bën një drekë për 3 persona, nëse ve një tenxhere normale me gjell, me gjysmë kilogrami mish nëse se ke, edhe nuk e ke, dhe nëse i referohet me vakteve shëndetshme për të ushqyer 5 herë, ndoshta nuk ham çdo ditë mish. Sallata, sa kushto ka një sallatë, se tash. Po varet se sa ka shumë dy kastravecë, çik çep, nuk po them avokado tani me, po flasim për standard shqiptar normal, nuk flasim si han profesore apo un apo ju, nuk ka lidhje kjo, ne flasim për mesatare. Jo, po them për Tiranë. Për këtë po flasim. Jo në Tiranë. Por nëse vetëm se ka diçka, un jo më larg se sa dje për shembull, në një ndër këto ambientet afër punës, kam paguar një menu dite aq, që kishte dy pjata të bollshme. Business lunch. Dhe nëse vërtet shkon kaq dreka e shtëpisë, më mirë të leverdisa deri ta hash jashtë se sa. Shumë vete ashtu po e bëjnë në fakt, ë? Të paktën nga çka kam dëgjuar unë që ju leverdis më shumë që mos ta gatuaj sepse fusen dhe kostën energjisë elektrike që u shkon më i madh dhe koha që harxhojnë. Jo po vaj. Jo, mendoj që këtu zonjat koha është luks, kështu që do ta ulim pak 10.000 lekë. Kostojnë lart. Këtu fusin edhe punën e papaguar. Ja, tek çmimi 1000 lekë për person që futet dhe puna e papaguar e zonjës që gatuan në shtëpi. Po. Shkojmë tek pas drekë, një frut pas drekë. 150 po një sosi. Edhe darka. Çfarë këto janë opsionale, mund ti dy kokë rrush. Ja, një frut është. Një frut nuk është 150 lekë. Jo, jo një frut. Tani na mendon një frut. Mund të hash ti biskot, mund të hash pak stika, pra. Sa mirë që keni gjithë të luks kohë jo tani 5 herë ditë. Po mua po më doli koha 2 herë ditë, jam shumë komod. Atëherë darka 500 lekë. Ka shumë individ që e konsumojnë darkën, kështu që po. Po. Unë të shkoj në total. Nëse jetem në Tiranë 2000 lekë. 20.000 lekë. Nëse mirë ushqehemi, por normalisht do të bijem gjysmë për gjysmë nëse ne nëse mbijetojmë. Po, shkojmë te mesatare. Te mesatarja tek 1000 lekësh. Po në rrethe sa shkon? Në rrethe po të bësh një mesatare të përgjithshme për gjithë Republikën e Shqipërisë, pra duke përfshirë dhe ato qytete që kanë një kosto të lartë për produkte dhe disa qytete të tjera që i kanë disi çmime më të ulta, atëherë shkon 1150. Nëse mirë ushqehemi. Mirë ushqehemi, pra me të pesta vaktet. Kjo është mirë ushqehemi. Klasi për maksimumin, pra, maksimumin, maksimumin e mirë ushqyerjes. Po, pesta vaktet. Por nuk besoj se më shumë harxojmë. Nuk besoj se më shumë se 20% e popullsisë apo ndoshta edhe më pak i kapin 5 vaktet me këtë mirë ushqyerje. Vërtet nuk i kapin 5 vaktet, por kjo shkon përsëri sepse pjesa më e madhe mund të hanë dhe pra rrugës, gjëra dyqani, gjëra dyqane. Nëse ne nuk kemi mundësi të hanë drekën, mund të shkojmë në një